Nuk më zgjodhe në audicion, ja plaste gjitha në sy, banori I ri kërkon ballafaqje me Ilirin. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Pas përfundimit të spektaklit të martës, të gjithë banorët të vjetër dhe të rinj, po darkonin së bashku teksa njëri prej konkurentëve të rinj, balerini Elton Merja I ka kujtuar Ilir Shaqirit një peng që kishte mbetur që prej vitit 2011, dhe ai e kishte të vështirë të haronte kur Iliri nuk e mbështeti në periudhën e tij më të vështirë si balerin, edhe pse Shaqiri kishte shumë në dorë gjatë atij audicioni. Ka qenë DJ Daksa I cili e hapi këtë temë dhe më pas Eltioni ja kujtoi nga fillimi, edhe pse Ilir Shaqiri bëri sikur nuk kujtonte gjë nga ai momenti si kletshëm. Pjesë nga biseda. DJ Daks, o Ilir, një koment për ty që ka thënë që ti je profesional, kush e ka bërë? Iliri, profesional ka thënë ky, I drejtohet Eltionit. DJ Daks, nuk ka pëlqyer kërcimi me Rob Dishamp? I drejtohet Eltionit. Iliri, kush ishin ato gjërat profesionale? E ka për dancin ky. Eltioni, ndoshta e ke harruar si histori, kam një gjë të keqe që nuk I harroj as kujt as gjë dhe se e vuj në kuriz. Iliri, jepi. Eltioni, nuk më ka pëlqyer situata në Rom ku ke qenë koreografi muzikalit Romeo dhe Julieta, që unë kam qenë në audicion dhe kam ndej 2 ore gjysmë në vit të parë të audicionit, dhe ti ke qenë ai që më ke kërkuar. Hajde Elkion, tregoja dhe të tjerëve si bëhet, dhe si përfundim s'më zgjodhe që të isha kasti balerinëve profesionistë e Romeo dhe Julieta. DJ Dax, a të kujtohet ky muhabet Ilir? Iliri, asa e mbaj mend fare. Eltioni, ke qenë koreografi apo jo? Iliri, po, I Romeo dhe Julietës. Eltioni, në vitin 2011, shumë bukur, audicioni është bërë rreth orës 12. Iliri, po më po, kam qenë koreografi. Eltioni, kështu që unë atë periudhë kam kaluar periudhën më të keqe në Rom. Iliri, folëm bashkë atë ditë? Eltioni, pa tjetër, u përshëndetëm dhe nuk desha të thoja Ilir që unë jam duke fjet në stacion e treni dhe më ndimo pak me këtë gjën, kjo gjën nuk më ka pëlqyer që e thash në klip dhe kam dashur të diskutoj me ty. Do thuash ndoshta pse ka zhvon, mund ta diskutonim edhe te dancing, por edhe aty kam parë një lloj barriere nga ana jote. Kjo video u mundësua nga matrapazi.com, dyqani më I madh online në rajon. Kjo video u mundësua nga okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.